libri i gjyqtarëve. Kapitulli 9. Abimeleku, bir i Jerubualit, shkoi në Sikem tek vëllezërit e nënës së tij dhe foli me ta dhe me gjithë familjen e atit të nënës së tij, duke thënë: U thoni gjithë banorëve të Sikemit, ç'është më e mirë për ju, që të gjithë 70 bijtë e Jerubualit të mbretërojnë mbi ju, apo të mbretërojnë mbi ju vetëm një? Dhe mos harroni që unë rrjedh nga kocka dhe mishi juaj. Vëllezërit e nënës së tij i prapën këto fjalë të tij tër banorëve të Sikemit, dhe zemra e tyre anoi në dobi të Abimelekut, sepse thanë: është vëlla ynë. Kështu i dhanë 70 sikla argjendi, që i të roqën nga tempulli i Baal Berefit, nga të cilat Abimeleku rekrutoi njerëz pa kurfar vlere, por trima, dhe ata i shkuan pas. Pastaj ai shkoi në shtëpinë e atit të tij në Ofra dhe vrau mbi poa të gur vëllezrit e ti të 70 bijtë e Jerubualit. Por Jothami, biri më i vogël e Jerubalit, shpëtoi sepse ishte fshehur. Atëherë tër banorët e Sikemit dhe tër shtëpia e Milos u mbrodhën dhe shkuan të shpallin mbretër Abimelekun pranë listit të monumentit që gjendet në Sikem. Kur Jothami u informua për këtë gjë, shkoi dhe zuri në majën e malit Gerezim dhe duke ngritur zërin, thiri: "Dëgjomni banorët të Sikemit, dhe perëndia të mund t'ju dëgjoj." Një ditë drurët u nisën për të vajosur një mbret që të mbretëronte mbi ta dhe i than ullirit: "Mbretëron mbi ne." Por ulliri u përgjigj me këto fjalë: "A duhet të heqë dorë nga vaji im me të cilin perëndia dhe njerëzit nderohen dhe të shkojë të shqetësohen për drurët?" Atëherë drurët i than fikut: "Eja ti të mbretërosh mbi ne." Por fiku ju përgjigj atyre: "A duhet të heqë dorë nga ëmbëlsia ime dhe nga fruti im shumë i shishëm dhe të shkoj të shqetësohem për drurët?" Atëherë drurët ju drejtuan hardhis: "Eja ti të mbretërosh mbi ne." Por ardhia u përgjigj kështu: "A duhet të heqë dorë nga vera ime ëmbël që gëzon Perëndin dhe njerëzit dhe të shkoj të shqetësohem për drurët?" Atëherë tër drurët i than ferës: "Eja ti të mbretërosh mbi ne." Fera ju përgjigj me këto fjalë drurëve: "Në rast se doni me të vërtetë të më vajosni si mbretër për të sunduar mbi ju, ejani të strehoheni nën hijen time, përndryshe dalt një zjarr nga fera dhe përpift kedrat e Libanit." Por ju nuk u sollët me besnikëri dhe me ndershmëri duke shpallur mbret Abimelekun. Nuk mbajtët një qëndrim të mirë ndaj Jerubualit dhe shtëpisë së tij dhe nuk e keni trajtuar siç e meritonte. Sepse i mat ka luftuar për ju, ka rrezikuar jetën e vetë dhe ju ka çliruar nga sundimi i Midianit. Kurse sot ju keni ngritur krye kundër shtëpisë së atit tim, keni vrarë të 70 bijtë e tij mbi poa të gur dhe keni shpallur mbret të Sikemitëve, Abimelekun, birin e shërbëtores, sepse është vëllai juaj. Në rast se sot keni vepruar me besnikëri dhe ndeshmëri ndaj Jerubualit dhe shtëpisë së tij, atëherë e gëzofshi Abimelekun dhe ai u gëzof me ju. Por në rast se punët janë kështu, le të dalë nga Abimeleku një zjarr që të gllaboroj banorët e Sikemit dhe shtëpinë e Milos, dhe le të dalë nga banorët e Sikemit dhe nga shtëpitë e Milos një zjarr që të gllaboroj Abimelekun. Pastaj i themi iku, jam bathi, dhe shkoj të banoj në Ber nga frika e vëllait të tij Abimelek. Abimeleku sundoi 3 vjet mbi Izraelin. Pastaj Perëndia dërgoi një frymë të keqe midis Abimeleku dhe banorëve të Sikemit, dhe banorët e Sikemit e tradhtuan Abimelekun me qëllim që dhuna e ushtruar kundër të 70 bijve të Jerubualit të zgjidhej dhe gjaku i tyre të binte mbi vëllain e tyre Abimelek, që i kishte vrarë, dhe mbi banorët e Sikemit, që i kishin ndihmuar të vrisë vëllezërit e tij. Banorët e Sikemit vunë njerëz në prit kundër tij në majën e maleve, dhe këta plaçkitën tër ata që kaloni në rrugë afër tyre. Abimeleku u informua për këtë. Pastaj Gaali, bir i Ebedit, dhe vëllezrit e ti erdhën dhe u transferuan në Sikem, dhe banorët e Sikemit kryuan besim tek ai. Ata dolën në ara,
mbollën rrushin në vreshtat e tyre, e shtypën dhe bën fest. Pastaj hynë në shtëpinë e Zotit të tyre, hëngrën, pinë dhe mallkuan Abimelekun. Gaali, bir i Ebedit, tha, kush është Abimeleku dhe çfarë përfaqëson si kemi, pse duhet i shërbejmë? A nuk është Val, bir i Rebualit dhe a nuk është Zebuli më këmë si ti? Më mirë u shërbeni njerëzve të Hamorit, atit të Sikemit. Po pse u dashka që ne t'i shërbejmë këti njeriu? Po ta kisha këtë popull në urdrat e mia, unë do ta kisha dëbuar Abimelekun. Pastaj tha Abimelekut, forcoj u shtrin tënde dhe më dil për para. Kur Zebuli, qeveritar i qytetit, dëgjoi këto fjalë të Gaalit, birit të Ebedit, u zemrua shumë dhe i dërgoi fshehur azil lajmëtar Abimelekut për t'ia thënë, ja, Gaali, bir i Ebedit dhe vëllezërit e tij kanë ardhur në Sikem. Ata po e ngrenë qytetin kundër teje. Prandaj çon natën, ti dhe njerëzit e tu dhe zuru prit në fush. Dhe nesër në mëngjes sa të lind dielli, do të ngrihesh dhe do t'i sulesh qytetit. Kur pastaj Gaali me gjithë njerëzit që janë me të, do të dal kundër teje, ti do t'i bësh atë që beson se është më përshtatshme. Abimeleku dhe tër njerëzit që ishin me të u ngritën natën dhe zuni prit kundër Sikemit, të ndarë në katër grupe. Kur Gaali, bir i Ebedit, doli dhe u ndal në hyrjen e portës së qytetit, Abimeleku doli nga prita me gjithë njerëzit që ishte me të. Duke i parë ata njerëz, Gaali i tha Zebulit, ja disa njerëz që zbresin nga maja e maleve. Por Zebuli ju përgjigj, hijet e maleve të duken ty si njerëz. Gaali nisi përsëri të flasë duke thënë, shiko, ka njerëz që zbresin nga majat e lartësive të vendit dhe një grup tjetër po vjen nga rruga e lisit të shortarve. Atëherë Zebuli tha, ku e ke kapadëllëkun kur thoje kush është Abimeleku, pse duhet i shërbejmë? A nuk është ky popull që ti përçmoje? Dil pra për para dhe lufto kundër ti. Atëherë Gaali doli në krye të banorëve të Sikemit dhe i nisi betejën kundër Abimelekut. Por Abimeleku e ndoqi dhe ajiku me vrap para ti. Shumë njerëz ran për tokë të plagosur për vdekje deri në hyrje të portës. Abimeleku u ndal pastaj në Arumah dhe Zabuli dëboi Gaalin dhe vëllezërit e tij që nuk qëndruan dot më në Sikem. Të nesër me populli Sikemi doli në përfusha. Abimeleku u informua për këtë. Atëherë ai mori njerëzit e tij, i ndau në tre grupe dhe zuri prit në fusha. Kur pa që populli po dilte nga qyteti, ai u hodh kundër tij dhe bëri kërdin. Pastaj Abimeleku dhe njerëzit që ishin me të u sulën përpara dhe zonë hyrjen e portës së qytetit, kurse dy grupet e tjera u sulën mbi tërë atë që ishin në përfusha dhe bën kërdin. Abimeleku e pushtoi me sulm po atë ditë qytetin dhe vrau popullin që gjendej në të. Pastaj e sheshoi qytetin dhe aty hodhi krip. Kur të gjithë banorët e kalasë si kemi dëgjuan këtë ngjarje, u të roqën në kullën kryesore të tempullit të perëndis Berith. Kështu i than Abimelekut që tër banorët e kalasë si kemi të ishim bledhur bashkë. Atëherë Abimeleku u ngjit në malin të Salmon, ai vetë bashkë me njerëzit e tij. Pastaj Abimeleku kapi një sëpatë, preu degën një druri, e ngriti dhe vuri mbi shpatullat e tij. Pastaj u tha njerëzve që ishin me të, atë që pat që unë bëra, bëjni shpejt edhe ju. Kështu se cili prej tyre preu një degë dhe shkoi pas Abimelekut. I vendosë degët përballë kullës kryesore dhe e dogjën atë. Kështu gjetën vdekje gjithë njerëzit e kalasës si kemit, po thuaj se 1000 veta, gra e burra. Pastaj Abimeleku shkoi në Thebec, e rrethoi dhe e pushtoi. Në mes të qytetit kishte një kull të fortifikuar ku ishin strehuar tërë njerëzit e qytetit, gra e burra. U mbyllën brenda dhe hipën mbi çatinë e kullës. Kështu Abimeleku arriti në këmbët e kalas dhe sulmoi. I u afrua pastaj portës së kalas për t'i vënë flakën. Por një grua hodhi poshtë pjesën e sipërme të një mokre mbi kokën e Abimelekut dhe i theu kafkën. Ai thirrri më njëherë të riun që i mbante armët dhe i tha: "Nxirë shpatën dhe më vrit, që të mos ton e vrau një grua." Kështu i riu e shpoi te i mban dhe ai vdiq. Kur izraelitët panë që Abimeleku kishte vdekur, secili u kthye në shtëpinë e tij. Kështu Perëndia ia shkarkoi Abimeleku të keqen që kishte bërë kundër atit të tij, duke vrarë 70 vëllezërit e tij.
Perëndia bëri që të bindemi kokën e njerëzve të si kemi tërë e keqa e bërë. Kështu kundër tyre, u realizua mallkimi I Jothamit, birit të Jerubalit. Dëgjuat, lexim nga libri I gjyqtarëve.